Janë njerëzit që na ndihmojnë në momente të vështira, janë ata që na gjenden pranë ndoshta për të na shpëtuar jetën. Sot në revistën tonë ditore do t'ju njohim me një personazh. Kemi zgjedhur për të trajtuar historinë dhe karrierën e doktor Bujar Kloqerit. Mund ta quajmë fare mirë krenari për qytetin Elbasanit, idejnë për të përfaqësuar bluzat e bardha. Plot 45 vite në sallat e operacionit. Qindra e mira pacient kanë kaluar në duart e ti, të sa po lindur apo të moshuar sot në trupat e tyre kanë shenjen e mbetur nga bistoria e mjekut kirurg, doktor Bujar Kloqerit. Historia e ti mund të quhet e zakonshme, për punën e ti të paktë janë ata njerëz që mund të bëjnë. Doktor Bujar Kloqeri, pasi përfundoi fakultetin e mjekësisë, u specializua për kirurgji. Në vitin 1981, ai do të fillon të punë për herë të parë si kirurg në spitalin e Librazhdit. 10 vite më pas do të bëhej pjesë e stafit të kirurgëve të spitalit e Elbasanit, në të cilin vijon ende. Peripecit në punën e ti kanë qenë të shumta, pasi si që tregon, si që është një dit nuk është një tjetër në këtë profesion. E kthejmë pas në kujtime dhe zbuloj më shumë rreth karierës së vyer të doktor Bujar Kloqerit. Tani, mjekësia u zgjodhë shumë vite për para. Masi unë kam arruar shkollë në mes me mjekësorë. Ma nuk kam bërë gjimnaz, po kam shku direkt. Na 7 vjeçare ishëm në atë kohë që bëshim neve, jo 8 vjeçare, apo 9 vjeçare si se sot. E kam filluar në Tiranë shkollën e mesme mjekësore, kam vazhduar pas e u transferu shkollën në Vlorë. E sigurisht që me që kishe marruar të mesme mjekësore, jo të gjithë ata kanë vazhduar për mjek, kush ka ngelur në profesionin e ndimës mjekut, apo ka vazhduar në një karrierë tjetër, dhe një universitet tjetër, marrova fakultetin e mjekësisë, sigurisht kirurgjinë e kisha qef, u realizua jo të shirë, vazhdova specializimin kirurgji, kam punuar si mjek kirurg në vitin 81-91 në spitalin e Librazhdit, mas vitin 91, pasaj jam transferuar në Elbasan, kam vazhduar këtu si kirurg. Sigurisht është një profesion i vështirë, po që të jep satisfaksion edhe të jep mesi. Aj sa i vështirë është, aj sa i lodhë shumë është, aj që të jep edhe knajsi, kur shikon se në kirurgji rezultati është preket shpedo. Keni 24 vite në kirurgji, kush është vështirësia më e madhe që keni hasur? Tani, me thonë drejtën... Dhe specialiteti juaj është jetë i vështirë. Ka pasur rrasë... Kirurgia ka rrasë nga më të ndryshmet edhe vështirësit janë në varet nga pozicioni punës ku je. Edhe në që moment je. Vështirësit më të mdhaja për mu ka qenë jo puna që nuk në lothe. Edhe djenë kënajsi. Po vështirësit në të mdhaja kanë qenë në vitet e tranzicionit, 91-92, ku kishte dhe aksidente, po kishte dhe shumë të plagosur me thika, me armë, nga më të ndryshmet. Vitin 97, pasa ka qenë vitin mrapsht, ku jo vetëm unë si kirurg, po gjithë kirurgët edhe mjekët e tjerë, e ndje shumë, pasi vërtet që një lodhje jashtë zakonshme. Neve bëshim 24 orë punë, 8 orë, 10 orë pushim. Dhe në kushte akoma më dështira? Në kushte ku, do më thënë, arma ishte në pranishme edhe në salë të operacionit, jo vetëm në për koridore, për kështë. Edhe ana psikologjike shumë e losme, e vështirë, pasi kishe të bëshe me lloj-lloj tipësh. Po, kemi pas raste nga më të ndryshmet dhe raste shumë të rënda, të cilat duhet përgëzuar gjithë ekipi mjekësor për mua i spitalit të Elbasanit, të cilat kanë qenë të gatshëm dhe kanë shpëtuar edhe jetë njerëzish, të cilat kanë qenë me dëmtime shumë të rënda. Dhe
Doktor, gjatë këtyre 24 viteve në nduar tuaja kanë kaluar qindra pacientë, qindra jetë njerëzish. Është momenti kur ju duhet të vendosni ta operoni ose jo një pacient, momenti më i vështirë për një mjek apo me kalimin e viteve bëhet rutinë? Sigurisht eksperjenca e gjatë e punës të bën atë që edhe ti të vendosish në mënyrën e duhur edhe në kohën e duhur. Asnjëherë s'duhet me nxitur në mjekësi. Për çdo lloj profesioni në mjekësi, edhe kur jep një recetë, nuk duhet me nxitur, duhet të mendosh mirë para se të japësh qoftë edhe një antibiotik. Për arsye se në rast se nuk i jep gjën e duhur në kohën e duhur, ti mund t'i shkaktosh një dëm më të madh se sa po e mjekon atë smur në mënyrë të gabuar. Vendosa atëherë në fillim të karrierës time, po që ajo të krijon eksperiencën e vetë. Punë e gjatë, dhe më thënë, parja shumë rasteve, smurve, nxjerr konkluzionet e tua për çdo rast të operuar, sigurisht, eksperienca ka të bëjë shumë në kirurgji, po nuk ngelet vetëm aty, pasi gjithë mjekët në përgjithësi dhe kirurgët në veçanti nuk e lënë me një urit fillestare që marrin gjatë specializimit, po harxojnë qoftë materialisht, qoftë kohë për të lexuar dhe për të ngritur sa më shumë nga ana profesionale, pasi mjekësia edhe kirurgjia ka eksperiencat pa fund, do më thëmë. Momenti më i bukur për një kirurg, kush është? Momenti më i bukur është kur vjen ai pacientit, falenderon, thot shumë faleminderit, jam mirë, po dal nga spitali. Ky është momenti më i bukur. Pastaj ka momente të bukura kur operon do një rast të veçantë që për shumë unë kam pas rase, kam operu dhe fëmi 2 mujsh, 3 mujsh, nga po imagino të operosh, kur kam qenë libras, po të rego një rast, me narkoz që jep të infermierja, s'kisha reanimator, edhe të operosh një fëmi 3 mujsh me nga të rimzorës, që bënte apnoe her pasere nga narkoza, e do të mesh edhe me reanimimin e fëmijës edhe me operacionin, edhe kur të vjerë në 5-16 vjetës, të thot, unë jam filane që më ke operuar në moshën 3 muajsh, e shikon një gosë të bukur për pare, edhe nuk ka satisfacionit të madhë, dhe më thamë, knaqet kirurgu. Jo unë, për zdo njeri, dhe më thamë. Këshillën tuaj për ata që aspirojnë të bëhen mjekë së pari, por më pas edhe kirurg, qëpar do t'i këshillonit atyri që sot janë në bankat e shkollës? Në mjekësi ka një betim. Kur futesh në mjekësi, dhe bësh betim në Hipokratit. Ai betim i ka të gjitha bronda. Kështu gjitha këshillat i ka i betim. Kështu do t'i thosha që të zbatojnë atë betimin e Hipokratit edhe çdo gjë do të jetë si mirë në jetë. Gjithë qoftë mjek, përgjithshëm apo kirurg. Ju falenderoj. Gjithë mirat.